Kuvendin nuk e miratoj shkarkimin e nënkryetarës. Kërkesa e lëvizjes vetëvendosje për të shkarkuar Aida Dërgutin nga posti nënkryetarës së Kuvendit të Kosovës dështoi në seancën e SHN-s. Nga 91 deputet të cilët votuan, 17 vota ishin për, 26 vota kundër dhe 48 abstenime. Por vetëvendosje po kërkon me ngulm që ta ketë postin e nënkryetarit të Kuvendit. Thonë se janë partia e tretë dhe sipas kushtetutës, tri partitë më të mëdha që dalin nga zgjedhjet duhet të kenë nga një nënkryetar. Nuk ka opsion tjetër, të më thonë kjo është hapi i radhës që lëvizja mund të ndërmarë për të realizuar një të drejtë të vetëm për cilën beson që i takon sipas kushtetutës, dhe do të përsëris, do të diskutohet edhe një herë në forumet tona, edhe ashtu si vendos shumica, do të presidojmë të tjetë. Në Partinë Socialdemokrate, pjesë e së cilës është Aida Dërguti, thonë se do të respektojnë çdo vendim të kushtetueses. Kushtetuta është e qartë, të drejtën për të nominuar e ka subjekti i tretë, drejtën për me zgjedhje dhe ka kuvendi. Njëjtën ku drejtën për me shkarkuar ka kuvendi dhe përsëri për të rizgjedhje ka kuvendi. Unë mendoj që ky diskutim letë merë formë ligjore institucionale dhe ne e respektojmë, asë një telash nuk e kemi. Qëfar do vendimi që merë gjukatë kushtetuese do të respektojmë? Po si e shojnë tër këtë situatë në Institutin Demokratik të Kosovës që monitoron punën e kuvendit të Kosovës. E drejta për të propozu antarë në kohën kur janë certifikuar rezultatet e ka pasur levizje vetëvendosje. Në rrethana normali do të duhet që zonja Dërguti të japë të dërheqe dhe ta lejonte që vetëvendosje të propozoj një kandidat tjetër të cilin do të mund të përfaqëson të këtë subjekt në kryesinë e kuvendit. Mirë po me qenë se nuk ka një akt të dërheqës, ajo e mban në mënyrë të ligjshme pozitën, për shkak se nuk ka pasur një vendim për shkarkim ashtu siç parashihet me rregullor në punës kuvendit. Nën kryetarja e kuvendit, Aida Dërguti është në mandatin e dytë në këtë post, pasi edhe në legislaturën e kaluar mbante këtë post, por si përfaqësuese e lëvizjes vetëvendosje.